Kuriane, ti me dhe të pas drejtësia për të punë. Ne nuk kemi as gjë me as një person. Normalisht ka pasur leje punës, se pa leje punë nuk niset për të kryer një defekt. Është nisur në mëngjes për në punë, ka vajtur të elektriku atje, me këtë shtakuar me kolegun, ka pirë kafe, dhe janë, kanë ardhur këtu në fshat për të vajtur për në kryer një defekt. Ka ardhur në shtëpi, ka marrë tel që i duhej për mjetet e punës dhe janë nisur për në punë. Kam folur me këta të elektrikut për të fikur dritat, janë fikur dritat dhe ai do kryente defektin, dhe kaq, ku di, nuk di ç'të them më shumë. Ju e si ju kanë raportuar ngjarjen? Si ju a kanë serviruar ngjarjen? Nuk kemi marrë vesh asgjë, nuk dim asgjë. Ky është një proces pune që bëhet normalisht. Kto janë gjërat e punës për të parë duhet të edhe shtelin, po me drita të fikur mos të ketë linja korrent. Na i telin do t'a këtë hedhë me mendimin se linja s'ka pasur korend. Nuk mund t'a kryen të këtë veprim pa folur me drejtusit. Ka bërë telefonata me drejtusit e... ose... Nuk dim as gjë për këtë dhe pjesë. Po normalisht që duhet këtë bërë se nuk mund të fuste duar të tensioni lartë pa folur me ata. Unë jam i vllaj me këtë njës, që vëjmë i lëvane. Gjera ndodhi si ndodhi, dikush duhet mbaj përgjegjësi. Kjo po do një rrugë zgjidhje. Si mendoni kush ka fajin në këtë mes, me informacion që ju keni? Unë s'di gjatë për informacion se kush e ka fajin, di që të dalë e drejta. Se kjo është një gabim njërzor, nuk është gabim një ati. Dikush duhet mbaj përgjegjësi. Ka pasur një konflikt e vllai juaj me kolegun e tij? Jo. Ne jemi fshatar, jemi shok, jemi miq. Kështu që ja, një prej pistave të hetimi që po ndërmerr policia është edhe mundësia që e një vetvrasje të mundshme. Është e pamundur. As ka arsye fare të ta bënte. Ai po ta bënte e bënte këtu. Që të vinë 10 kilometra largë të prindë varësin atje. E përjashtoni këtë mundësi? E përjashtoj. Ka qenë mirë? Ka qenë shumë mirë. Është mirë edhe me familje, edhe me ekonomi, edhe me tëra. E s'kishe pse bënda një veprim të tjerë. Ne kërkojmë vetëm nga drejtësia, drejtësi. Jo drejtësi, për të thënë drejtësi. Drejtësi. Ne kemi vjosën këtu, nuk mund ta kalosh vjosën pa lagur. Dikush duhet mbaj përgjegjësi, pikë.